Në shenjë solidarizimi me familjet e viktimave të sulmit në Francë, kryesia e kuvendit të Kosovës filloi mbledhjen me 1 minutë heshtje. Pas takimit të kryesisë, kryetari i kuvendit Kadri Veseli bëri të ditur vendimin se me datën 3 gusht të mbahet tryezër Umbullakët, në të cilën do të diskutohet për marrëveshjen për demarkacionin me Malin e Zi. Në sallën alternative të kuvendit të Republikës Kosovës do të ketë të mbajtur një lloj tryeze e Rumbullakët, në cilën do të jenë deputetët të cilët e kanë nënshkruar, por një dëgo është debati i hapur. E mira është se do të ndodhë që do të biseduat e lirëshëm, aty do të shprehen opinionet, mendimet. Besoj se vetë marja përkraja e kryesisë kuvendit në shkrimi deputetëve për 24 vetëve të regonë se jemi duke bërë diçka që ka është një interesin e qytetarëve. Veseli theksoj se qytetarët duhet të jenë të sigurt se kuvendi nuk do të marrë vendime me të cila do të dëmtoj interesi i tyre. Mas me rëndësien këtë proces nuk e vetëm shënimi kufive, është rritja e konfidences të gjithë qytetarët tonë, një den ku është interesi jo nacional që të kemi mbrojtjen e teritorit dhe Republikës Kosovës dhe interesave pronësorët qytetarëve tonë. Lidhur me debatin e planifikuar për 3 gusht, u deklarua dhe nën kryetarja kuvendit nga radhë televizjes vetëvendosje, Aida Dërguti. Unë besoj që marveshja për demarkacionin tashmë është e pavleshme, tashmë është e vdekur. Në base ky balafaqim i qëndrimeve të ndryshme, apo të kondërta, do të ndikoj në formësimin e vendimit tek deputetet, të cilët deri më tani shumica deputetëve të opozitës nuk janë deklaruar nëse janë pro ose kundër demarkacionit. Kryetari i kuvendit Kadri Veseli bëri të ditur se ratifikimi i marrëveshjes për shënimin e pikës kufitare me Malin e Zi në kuvend do të jetë transparent dhe nuk do të ketë befasi, pasi që për këtë do të vendoset sipas procedurave në mbledhjen e kryesisë së kuvendit.